Policia e Shkodrës nuk ka ende një emër konkret për autorsinë e atentatit me tritol që tronditi qytetin dhe që la të plagosur 8 persona, 2 prej të cilëve ndodhen në gjendje të rëndë. Policia e Shkodrës nuk ka ende një emër konkret për autorsinë e atentatit me tritol që tronditi qytetin dhe la të plagosur 8 persona, 2 prej të cilëve në gjendje të rëndë. Megjithëse u shoqëruan dhjetra dëshmitarë në vendin e ngjarjes, mësohet se ende nuk ka të dhëna që të çojnë tek organizatorët e shpërthimit që kishte si objektiv biznesmenin 42 vjeçar Lulzim Kulla. Por një ditë pas ngjarjes së rëndë ka ndalë në dri detaje të reja rreth të shkuarës së Kullës i cili u plagos së rëndë. Dy janë pistat ku janë duke u përqendruar hetimet. E para lidhet me akmarrjen për shkak të gjobvënies ndaj tregtarëve të qytetit, një aktivitet për të cilin Kulla ka qenë i skeduar që prej vitit 1997. Ai dyshohet se ka qenë i përfshirë në torturimin deri për vdekje të një biznesmeni të gazit, por që nuk u provua fajësia e tij. Ndërkohë, rastet e kërcënimit ndaj biznesmenëve për dhënien e parave kanë qenë të shumta, por një tjetër pistë ku janë përqendruar hetimet është edhe ajo që hidhet me drogën. Lulzim Kulla ka qenë i arrestuar për kultivimin e lëndëve narkotike. Ai dyshohet nga agjentët e antidrogës në Shkodër se njëri prej organizatorëve kryesor të mbjelljes së parcelave me kanabis sativa në zonën e thellë të Dukagjinit. 42 vjeçari u vu në pranga bashkë me persona të tjerë, por rezulton të jetë liruar pas vetëm 6 muajsh dhe çështja ndaj tij është mbyllur.